Dua të tregoni me detaje gjithë atë që ndodhi me ju si kryetari i gjykatës së kasacionit ose të lartë që i themi ne tashmë, pas atij shkarkimi të beftë, të habitshëm dhe në parlament. Shkarkimi nuk erdhi si një rrufe në qiell të haptë. Problemeve të mia si kryetari i gjykatës filluan me presidentin, me qeverinë dhe institucionet tjera të shtetit, mund të them që nga pranvera e vitit 1994, unë jam sjellë kryetar në shtator 1993, në mujtë e parë, s'kemi pas probleme, por problemet fillun kur pushteti ekzekutiv po donte të impononte gjykatën e kasacionit për disa vendime të rëndësishme, për çështje të rëndësishme që po i binin gjykatës, sepse me gjykatat e tjera Saliu s'e kish problem, ishte kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ai i kishte nën sundimin e vet. Do të ishte gjykata e gjykata e kasacionit. Dhe çfarë ju kërkoi juve zoti Berisha? Dhe mbaj mend për shembull kur u bë gjyqi për gazetarët e kohës sonë, Martin Leka dhe Aleksandër Frangaj. Po, ajo ka qenë si të thush krisja e parë më e madhe. Që filloi krisja dhe konflikti i hapur me Saliun për ndërhyrjet në gjyqësor. Unë isha në trupin gjykues edhe ne ju dham pafajësi gjithë trupi gjykues i gjykatës kasacionit, sepse nuk kishte prova dhe në bazë ligjit dhe prove ato nuk mund të dënoheshin. Më merr një nga zyra e presidentit dhe më thotë presidenti don të vish. Madje fola dhe me vetë presidentin në telefon, po ai tha, "Zef, hajde këtu", e pash nga toni që diçka s'ishte, diçka kishte ndodhur. Shkoj të zyra e presidentit, që ishte president në atë kohë, edhe thotë, "Zef, pse u dhe pafajësi gazetarëve?" Thash, "Zbatova ligjin. A si drejtësia, du të zbatojmë ligjin dhe provat," thash. U takonte dhe thjesht kam zbatu ligjin. O, pse nuk më pyete mu para? Ku më tha, pse nuk më pyete mu para, më kujtu ajo që i kisha kërku që para se të pranoja detyrën, që të mos ndërhynin në punët e gjyqësorit. I them, zoti president, nëse doni të jeni dhe kryetari i gjykatës kasacionit, ja çelësat, nxora çelësat e zyrës, ja vuna përpara, i thash, unë e jap dorëheqje. Edhe do t'ilja aty në zyrën ngjitur me aty të shkruja me dorën time, dorëheqjen edhe u qova për t'ikur, i thash do të sjell dorëheqjen për punë minutash. U quaj si qishte, fillo tu turr me në kapës, jo po pritet flasim, nëse u ktheva, don edhe për respekt, don me presidentin, tha, shkon zyrë, thash gjo, po të kërkoj për së dyti, unë mund të shkoj në zyrë, po vetëm me kusht që të ndaloni ndërhyrjen në punët e gjyqësorit. Ka vujtur Shqipëria me urdhrat e politikës ndaj gjykatave. Ne nuk mund të bëjmë si është ka bërë regjimi i kaluar. Nëse shkova prapë, e tërhoqa atë. Vendimin tim për dhënë dorëheqje. Mbase gjykova është dhe fillimi mbase do merrte në sy ndërkombëtar, mund t'i bëja mbase dëm Shqipërisë që ishte në hapat e parë të demokracisë dhe pavarësisë gjyqësorit. Por, kuptohet, presioni dhe urdhrat, diktatet e ekzekutivit ndaj gjyqësorit kanë qenë të vazhdueshme. Do vinte çështja e pesë minoritarëve. Po, gjashtë, po pesë ngelën ata. A pesë, nejse mbase. Po, se ishin gjashtë, ngelën pesë, po. Dhe aty pastaj ishte më e rënda? Aty Saliu dhe SHIK-u e dinin që arrestimi i tyre ose dhe dënimi i tyre, ato ishin dënuar në gjykatën e shkallës parë dhe në apel. Po. Dhe kishin bërë ankim në gjykatën e lartë. Dhe u bë një luftë e madhe që të sabotohej gjykimi, presion ndaj gjithë gjyqtarëve. Dhe mos harroni, mbase du ta theksoj, jam i vetmi kryetar gjykate që brenda disa muajsh, nga dhjetori 94 deri shtator 95, jam në parlament tre herë për heqjen e imunitetit në dhjetor të 94-ës, për heqjet imunitetit përsëri në mënyrë të befasishme, përsëri në fund janarit të 95-ës, fillim shkurt, dhe shkarkimi. Dhe Po imuniteti ju hoq juve? Jo. Fitoi vota kundër? Po, fitoi vota kundër, sepse dhe në parlament diskutoi me më heq imunitetin në dhjetor, unë isha në zyrë dhe nuk di asgjë. Sa po ishim kthy nga Amerika, nga një trajnim që kishim bërë me shumë kolegë të gjykatës kasacionit, kisha bërë takime të suksesshme në Amerikë dhe na ishte premtu mbështetje e fuqishme për gjyqësorin. Base dhe kjo mbështetje e irritoi edhe më shumë Saliun, Saliu do t'jetë, të gjithë tjerët do t'jenë zero para Saliut, zero para Saliut, dhe në atë kërkesë që ishte për heqje imuniteti, atje diskutojnë parlament dhe unë nuk dija që po bëhej. Biles, po ka histori edhe shkëmbimi që bëra. Kujtoj tani si bën kërkesat për heqje imuniteti në Shqipëri, që ka një procedurë, merr kohën që parlamenti të Nëse ju, në atë kohë s'u morë fare kjo kohë? Oh, atje po votohej pa më thirë fare mua. Dhe është histori e gjatë, lufta ime, i kërkoja parlamentit, mirë më hiqen imunitetin. I qova letër, do më sa po, sepse dy deputetë që u jam i njohës të PD-s, ndërsa atje diskutoj për imunitetin, më marrin telefon edhe më thonë: "Zef, ku je?" "Në zyrë." "Po, qa po bën?" "Ja, po punoj," thash, "sa jemi kthy dhe nga Amerika." Ore, tha, "po, i qetë je ti?" "I qetë," thash, "pse, po punoj." "Ore, ne po, ka disa orë që grindemi këtu me të heq imunitetin, dhe ti s'di gjë." "S'di gjë," thash. "Po hiqeni imunitetin, e vërtet ja jap unë vetes, ndërsa ju në qoftë se bindeni, hiqeni, nuk e kam problem." Kush ishte ky që u mori? Mos pashëm emrat, ishin dy miq të PD-s, deputet të PD-s. Dhe pastaj ju hoq? Jo, në dhjetor. Jo, dhjetor jo, pastaj jo, u shkarkuat.